shkruan Mamer Seferi. Opozitarizmi këmbgulës për më shumë se dy dekada dhe betejat e pakompromis për kauza parimore politike të Albinit, bashkë me frymën institucionale të rrugovizmit, që është atributi vjosa Osmanit e bashkëshoqëruar me intelektualizmin dhe përpjekjet për bashkim politik të shqiptarëve, që ishte lajtmotivi i doktrinës kombëtare e politike të Jusuf Gërvallës, që tani gjen mishërim te Ebija, Donika, do të ishin tre shtyllat kryesore të procesit të ardhshëm të shtetëndërtimit të Kosovës. Fryma e ndryshimit që po paralajmërohet në zgjedhjet e 14 shkurtit në Kosovë, na bën të ndihemi mirë edhe ne që kemi qenë pjesë e proceseve kombëtare në vitet 80-90 dhe sidomos gjatë përpjekjeve për çlirimin e Kosovës nga okupatori serb. Kosova ka kaluar nëpër faza të vështira, por ajo tashmë është e lirë dhe e pavarur, fal sakrificës gjithë kombëtare dhe gjakut të derdhur të çlirimtarëve tan të mbështetur fuqimisht nga Aleanca Euroatlantike. Mbështetja jon kësaj radhe ka një adresë padashur të minimizojmë dhe relativizojmë kontributin e të tjerëve në arritjen e deritanishme të shtetit të Kosovës. Kësaj radhe në zgjedhjet e 14 shkurtit në Kosovë duhet të triumfoj fryma e ndryshimit, fryma e Albin Kurtit, Vjosa Osmanit dhe Donika Gërvallës. Opozitarizmi këmbgulës për më shumë se dy dekada dhe betejat e pakompromis për kauza parimore politike të Albinit, bashkë me frymën institucionale të rrugovizmit, që është atributi Vjosa Osmanit dhe bashkëshoqëruar me intelektualizmin dhe përpjekjet për bashkim politik të shqiptarëve, që ishte lajtmotivi i doktrinës kombëtare e politike të Jusuf Gërvallës, që tani gjen mishërim te Ebija e tij Donika, do të ishin tre shtyllat kryesore të procesit të ardhshëm të shtetëndërtimit të Kosovës. Unë bëj pjesë në pjesën më vitale të mërgatës shqiptare në Australi dhe Skandinavi, ku çështja e Kosovës ishte kryetema e angazhimeve dhe lobimeve tona, si në institucionet amerikane e europiane, ashtu edhe kontaktet dhe komunikimet me mediat dhe shoqatat me ndikim që përçonin ide tona për një Kosovë të lirë të pavarur. Andaj do të doja që në zgjedhjet e 14 shkurtit të triumfoj fryma e Albin Kurtit, Vjosa Osmanit dhe Donika Gërvallës si bartës të një epoke me kompetencë të shtuar profesionale në politikë bërje dhe me përgjegjësinë kombëtare intelektuale të një elite të re politike. Me këtë rast ju bëj thirrje gjithë bashkëdhetarëve që ta mbështesin këtë gjeneratë të re politikanësh, sepse vota juaj është vendimtare në arritjen e fitores së shumë dëshiruar. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind sidomosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.